Shkencëtarët kanë zbuluar fosile të rralla të hershme njerëzore nga ishulli indonezian i Florës. Fosilet përfshinin një kockë tepër të vogël të gjymtyrve të rritur, të datuara rreth 700 vjet më parë. Mendohet se fosilet i përkisnin një individi shumë të lashtë të llojit Homo floresiensis, i zbuluar në vitin 2003 në shpellën Liangbua në pjesën perëndimore të ishullit. Sipas mediave të huaja, gjetjet e fundit fosile i përkasin të paktën 3 individëve me nofulla dhe dhëmë më të vegjël se Homo floresiensis. Studimi thotë se rikuperimi një kocke të gjymtyrve fosile ka dhënë një sasi të madhe provash rreth origjinës të gjyshore të Homo floresiensis.